Nga telefonon? Berati nga Franca. Berat, qysh të kemi Berat? Super. E ju qysh jeni, e një mirë. Mirë edhe ne, falem për pyetjen. E përshëndes Vicianumin unë. Edhe një herë? E përshëndes Vicianumin. Ah, Vushtrria. Ah, pse, po. pse, nga Vushtrria je? Se nanën e kam nga Vushtrria, babën e kam nga Medvegja. Wow, Ani babën nga Medvegja. Po, Respekt maksimal. Un... Bravo, edhe unë jam e Tupallës, Berat. Berat, më thuaj, nanën nga Vushtrria, the, a? Po. Kombinim tepër i mirë. Tamam unë Vushtrrinë kam nisë kështu me dasht. Bash te Ura e Gurit. Uh, Arza, po e din, po? Bravo, super. Sepse Arza është informuar më saktë, unë vetëm ia përcjelli fjalët. Ah, okay, Berat, më thuaj, të lutem, kush beson më shumë në bestytni? Mendoj që dy palët edhe edhe të Kosovës edhe edhe mërgimtarët. Mm -hmm. Po unë besoj për shembull thojshin këtu njëherë kur të shifet Brezovica dimrit po? ose në vjeshtë, domethonë që të nesrit ka me ra shumë shi. Po. Kjo është për ka Kosova, kurse nga Medvegja di kur shkruhen plakat, Ka me ra po, shumë borë. Bravo. Më thuaj, isha duke të pyet diçka. Kush beson më shumë Medvegja apo Vushtrria për bestytni? A Medvegja, Medvegja vetëm beson shumë, shumë, shumë. E çka beson më shumë? Kanë... A? Në çka besojnë më shumë medvegjasit? Medvegja i kanë po. disa tradita që shumë shumë varen prej natyrës. Po. Shumë domethonë varen prej natyrës, krejt çka sillet rreth tyre është prej natyrës, nuk domethonë që kanë ndoj, ndoj besim mm -hmm. fetar të fort, po. mos e merrni keq, apo domethonë, jo, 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 po i besojnë, i besojnë shumë natyrës. Po. Domethonë, e din kur fryn fryma, cilën anë, mm -hmm. kanë pas, mm -hmm. i din shumë gjana. Bravo, po, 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 po. Është krejt tjetër, tjetër tradite, është sa i përket Medvegjës, kanë shumë tradita që janë special diçka. Po. Berat, ke qenë ti Medvegjë ti? Po, Tupallë. Po, shumë mirë. Tupalla është shumë e mirë. Edhe mbajtës Arinës. Aja si Arinës dihet. Po. Edhe deshta me thonë edhe diçka tjetër. Po. Besoj shumë që kur dhem dikon duhet me shku te mjeku, e jo me hangër gjithçka. E vërtet. Këtu pajtohem shumë me ty. Shumë pajtohem me ty. Berat, falenderoj shumë për telefonatën. Të fala me.